Ganin, rëtranu. Qo, të mbohë vrej për një me që? Se shmirë. Se e zveganija? Se e zveganija? Kër? E qa për bërë në bërë? I paletesh. Po hi, këshë i paletesh, të shkajnë dhëmë trafime. E pse, pse? Se di arsynë s'ke dhëmë trafime, da? Ndoshta nga... Jo, para dhe para këtu? Jo, ke para unë e Nola, jo ke para, veç e murë letë në... A, më së shprejnë këtë që këtë që pëtë me bo? Ka? Që shprejnë këtë ka bo, ajë që e ka imitua i Shqipnisë. Fa, dhe. Qa ta, dhe, po dhe me bo, kejtë që ka po mënohet me që të zupër. Qa ka bo, që s'ta së dina? O, bo, kështë pëtë me dalë jashtë nervaz dhe me gjutesh atë. Me ditë që të e bo prengë që ta është shkaj e provokaj edhe më shtyna i mua dhe merë zarfin e zi. Me ditë që është prank, a? Shtujtja. Po ngërbot. Po me ditë që është prank. Me ditë që do me najbo lojneve, shkaj e provokaj për e me, se më bë nervoz. Të më zbo prejnë ka palidhja, po kuptaj që du me thonë? Se kam me ju, dhe ta e në arsujet e mija. Ta e në arsujet e mija, ja. Shku ta arsujet e mija, ja, shte dita që kësë dëmbirja shku gjo. Shfar arsujet ka? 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 Edhe po më gjëmon me nga mrapa. Po dhe keni me po më shkash, keni po aku, ma... Nuk është, nuk është. Po dhe qatë, shkjatë. Po është e po më në kanon. Ha? Ka të edhe mu më ka thënë një gjë ty, po se kam më pa shumë. Jolla, kam qatë të sigurët e të njëtë? Jolla, në s'po dhe që. Kus me ka po ma kime gjithë një best tjetër poshtë dhe zhë. Valla, jo. Pytit e mire, në fillem. Dik, dik, të kesh jemi me qatë ti. Në kemi ditë disa pytinë. Kemi ditë. Kone ku gjithë të më borë, dhe? Mija t'i kem me farat. Jo. Sa të sonja me farat që këmë bukë. E, jo, t'i ako ka një e jam, ja. Ti më në orë kështë kam rejtë, a? Se t'i më në orë kështë kam rejtë, a? Edhe pëse s'mundo ke sakë si pytje, po këtë të më rejtë. A duhet një shkope kështu, nësë kërë jo t'i me shkope, jo. Qa për të më thëmë këto? Me qatë shkopin, a? Masë shumë dikën t'i është me blanë që së përgjish kem pytje. Hiqa, së një, ma i kesh. Ma i kesh, skop. Ma i kesh, skop, së zanë. Pa t'ap shtil. Pa t'ap shtil, pa t'a lidhë një. Po kësë thejke përgjish, ku thejke juve pytje? Po, pytje, ku? E, ta këthejke më repin bëngë së më dhe për gazetarke. Mësu me gazetarke, mësu që është të korë, mësu përgjithë. Po jo, po, mësu. Ti duesh me këti përgjithë. Normal po. E për hirtë banorve, apo jo, hisë për hirtë banorve, për hirtë pikur. Po mos të sistojsh, apri. Hane ka derë? Mo bjaram do që thejke ka 2-3 arë, në njerë pytje. Zemër, të shkashtu më harë. Zemër, të shkashtu më harë. Zemër, të shkashtu më harë. Qysh? Që sa ka është të rediskutit? Hej, dopë, a e me një mëtë? Apo dam kryt? Unë të duqatot të ata, shkudum.